Deputetët grek kanë votuar pro propozimit për të hetuar ish-ministrin e financave Jorgos Papakostandinu. Ai akuzohet se ka hequr nga shtuquajtura lista Lagarde të afërmit e tij. Ndërkohë parlamenti grek votoi kundër hetimit të ish-ministrit të financave Evangelos Venizelos dhe ish-kryeministrave Lukas Papadimos dhe Jorgos Papandreou. Kohët e fundit ish-ministra dhe zyrtar të lartë të administratës greke janë akuzuar për evazion fiskal. Skandali u publikua në vitin 2010 kur qeverisë greke ju dorëzua një kopje të ashtu quajturës Lisa Lagarde, në atë kohë ministre e financave të Francës e që tashmë drejton FMN-n. Lisa Lagarde përmbante emrat e më shumë se 2000 qytetarve grek të cilët kanë llogari bankare në Zvicër dhe që dyshohet të mos kenë paguar taksat mbi këto të ardhura. Në listën e 2010-s gjatë qeverisës së Pasokut thuhet se ka pësuar ndryshime shumë të mëdha me emra politikanësh nga i gjithë spektri politik grek dhe biznesmenësh, të cilët janë përfshirë edhe në periudhën e krizës greke. Por Partia Socialiste ka deklaruar se kishte humbur listën Lagarde të 2010-s dhe sipas analistëve, e gjithë kjo situatë ka krijuar një thriller politik ku ministra të nivelit të lartë akuzohen për mashtrim e evazion fiskal. Ndërkohë në dhjetorin e kaluar, lista origjinale u dërgua në drejtorinë e luftës kundër krimit ekonomik për të vërtetuar dyshimet mbi korrupsionin që qëndrojnë në zemër të telasheve të vendit Helen.